Falënderimi takon Allahu dhul gjelal, ndërsa salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Sëtë, insha Allah, do spjegojna për punën e tejemumit, pasi që do thotë për abdestin folëm, edhe për guslin folëm, edhe për pastribin apo këtan folëm. Sot insha Allah do të folëmi do thotë për tejemumin, e cila pjesë do thotë është pastrim, por jo me ujë, po me dhe, edhe i thojë do thotë pastrim si pas hukmit, apo si pas gjykimit. Në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën po e banë në rivajet Imam Muslimi në përmledhjen e tij, apo thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "U'tiyat khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli." Mu janë dhënë 5 gjona, të cilat 5 gjona nuk ju kanë dhënë umeteve të mëparshme. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ko ka i dallu me 5 sene çka umetet e mëparshme do thot nuk i kanë pas. E para çka është? Kana kullu nabiyyin yub'athu ila qawmihi khasatan. Secili pejgamber para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot para Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Allahi e ka quhet te populli i vet special. Wa bu'ithtu ila kulli ahmarin wa aswad. Ndërsa une jam i dërgum për të bartë edhe për të zinë. Su kush ka thot poplit e na, atë arab të thot të për të kusht edhe për të zinë. Në thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pi cilësive, pi seneve që ka do, dallohet prej pejgamberëve tjerë që ka ashtë, në thot ashtë, se ashtë i dërgum dhe thot për kretë, popujt, su kush ka përmenë Allahu dhul gjallë në Kur'an, wa ma arsenake ila rahmetel il alemin, na pra të kena dërgu ty rahmet për krejtë dënjojnë. E dyta shka thot, wa uhillet li el ganaim, wa lem tu hell li ahadin kabli. Thot, mua është bo halal, ajo qka zihet luft, ha? Apo ma mirë me thonë plaqë qka e luftës. Ndërsa, pejgamberi që kanë qenë para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe umetit që kanë qenë para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur kanë bën luftë, çka do, çka kanë gjetur në luftë, desh një shpatë apo një shigjet apo një altan apo tani sen, i kanë mbledhë, i kanë bën truç. Edhe ja kanë dhënë zjarmin. Edhe me konë se kur ja kanë dhënë zjarmin, çaj zjarm është ngrit në qiell. E kanë ditë se çka lufta është halal, e ka pranuar Zoti. Po me konë se ja kanë dhënë zjarmin edhe zjarmi nuk ka ngritë qilë, e ka ndi që haram ashtë kjo. A kuptu? Ate u me jeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ajo që ka është në tëtë prejnë e luftës, jo është bo halal kujna, pejgamberit edhe shumë me tina. Pastaj për thotë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, wa gjallet li el ardu tajjiben tahuran mesgjida, fe eju ma rëgjulin edreketu salatu, salla hajthu kja. Edhe thot mu e toka mu ashtë bon pastrim edhe mu ashtë bon gjami. E kemi qarë. E për qëti lafit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mirët për argument qka se toka ko kam jetë pastrimi e do të folmina që taj hënez të poshtë. Po ashtu dhe thot toka ko ka gjami, ku do që t'jesht një si përfaqën e tokës e pas këtë liju me do thot me u falë. Për atë asfirë për thotë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, ku do që të zënë tije namazi, falë namazin. Pastaj për thotë, u e nusirë të birruabi, bejnë e jedej besirat e shëherë. Edhe thotë jam ndihmue me frikë, ha? Ndaj armikut. Dhe thotë armikit i ka hi friga, halo para se me shkuone, një muj ditë për para. Kur ka morë vesh, da një kush në kone pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, se pejgamberi ka përgatitur ushtrinë dhe kudon me na sulmue, një muj ditë për para, ju ka hije tuta banorëve ati vejnë. Kjo, a konën veç, dhe thot veçuri e Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, edhe ushtrijës tina. Edhe e pensta, thot, wa u tjet e shëfa'a. Edhe shefati ju ka dhonë vetëm pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thot piketve pejgamberve që ka Allahu dhul gjelal i ka dërguhe,
kur të lipin njerëzit me shku me bo shefate Allahi, kanë me thonë nuk ashtë në imja, nuk ashtë në imja, nuk ashtë në imja, atëherë sa të vjerët e kush të Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe pejgamberi ka me shku, ka me bo shefate, për para Allahu dhu gjelal, që Allahu me i morë në pyytje njerëzit, mas për e herë. E kjo veçori, kujnë e ka dhonë? Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Thotë pesë veçori që ka e pas ka dhonë Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ashtu që temumi si temum, në për librat e fikut, edhe në për librat e historisë, s'par i hetë, ju pas ka po farës pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, në një luft, e cila luft e ka pas emrin Murejësia. Transmetohet prej Aishës radiallahu anha. Aisha radiallahu anha, po banë rivajt, pikujna për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, për thotë, kharejna ma Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Thot, u pregaditëm për me dalë për luft me pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Tek tërë të samrenëm me një qëfar veni, i cili ven e kajmin Bejda. Edhe, kur kanë mërin qatë venin, kanë lipën uj për me morë abdes, edhe për më pastruhe, e nuk kanë pas uj me vetë. E atëherë ka pushu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe mas i ka pushu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i ka zbrit një ajet. I ka zbrit një ajet pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili ajet është ajeti i tejemumit, i cili gjindet në surat Nisa, te kaptina e grave, ku thotë Allahu dhu gjelal fetejemmemu sa'iden tajjiba, i pas ka zbrit pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në qëtë luft, në prezencën kujna, prezencën e Aishës. E ma thëmë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i ka thonë Ebu Bekrit, sa herë shka zatet në me tije, edhe me familjen tane, gjithmonë Allahu më gëzon mua, me lajme të gëzushme. E i ka thonë, me shka të ka gëzu Allahi, o pejgamberi Allahit, thotë më ka gëzu me qëtë ajet, që me konë kërës kemi uj me morën, dhe thotë e kemi dhejevin edhe bomi pacët na. Këtë hadith e transmeton kush Sunan Bejhekiu në librën e tina tre vajeteve të hadithit. Po ashtu ashtë hadith tjetër të sile banë rivajt e budharri prej pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i cili ka thonë inë sa'idu në tajjim thë toka ashtë e pashtë vudu ul muslimi velew ashtë dhe hijgjë. Dhe dhe toka ashtë e past, ashtë abdesti muslimonit. A kemi qarë. Dhe dhe toka, koka e past, ashtë abdesti muslimonit, po bile 10 vjetë, si mos mullet me gjithë uj, 10 vjetë me të emom le tigrahe dhe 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 ashtë e past. Pas taj qka për thot, fe idha wajede maen, fe ljemese beshratahu, fe inne dhalike khajr. E kur dhere dhe dhe uj, atëherë thot, le ta përdor ujin, se kjo është ma mirë. Dhe thot, është ma mirë se te mumi. Dhe thot, kjo hadith, prej Ebu Dharrit, po na kallëzon se te mumi, dhe thot, nuk ko ka veç për një abdes, po për një namaz, po për një namaz, 2, 3, nëse nuk mullësh me gjithë, edhe për 10 vjetë, tek të erë, dhe sa mos dhvinsh, dhe thot, tërë të ujin. Po ashtu, një hadith tjetër që ka bëtë rivajt për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e banë rivajt Nafi' an Ibni Omer. Nëse ju kujtohet atë punën e atina mretit kur ka vetën ai, ka e kina alim filan venin, ka e kina filan venin, alim, ka e kina filan venin, e kur erdë puna për me veta buhtën se ka e kina dhe thot në Medine që ka tha, tha Nafi' Mawla Ibn Omer për atë qollën, që ka thamë se këtë qollë, veç një unë i shkonë dhe thotë për Arabëve, nëse ju kujtohet e dërsi i parë. E ki qollëja, ki na Nafi, që ka thonë dhe thotë qollëja i Ibn Omerit, radiallahu anhu, ki për bandë rivajt për Omerit, a Omeri akon djali, Ibn Omeri akon djali, Omerit, radiallahu anhu, që ka për thotë, thotë kalë, rejtu në nëbi, sallallahu aleyhi ve sellem, jetë jemëm, bjullë, thot e pash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke marr temum bi mawdhin yuqal lahu marbad an-ni'am wa huwa yara bayt al-madina ashni ban ngat medinas
E ka imë nërbet. E qikit veni, që shme thonë, ashtë afër Medinës, pi ati shifën shpijat e Medinës, në atë kohë, që ta imë abohën lagje e Medinës kjo. Po në kohën e pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem, nuk akon lagje. E thotë pejgamberi, kur afru Muhammeden e afër Medinës, u pashin shpijat, ki murë të emum, për mi kryo obligimet e veta, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Prej këti hadithit, nxerrën dosjen e qena, kena me spiku inshallah pak ma vonë. Po ashtu dhe thot, ajo qka e ka bon dhe thot farz, apo e merë hukmin e farzit, është ajeti kuranor në të cilin dhe thot, thot Allahu Dhul Gjelal, fe të jem memu, merni dhe thot të jemum, pishkajt, se i dhe në të jibë prej tokës, apo prej dhejo, i cili dhe thot është i pastër. E për çka mirë dhe thot të e mumi, Allahu Dhul Gjelal në Kur'an e ka përmen, ka thonë, e u la mes të mun nisae, thot me konë se kini pas punë me gratë e juaja, felem të gjidu ma en, edhe nuk mundeni me gjithë uj, fe të jem me musa e i dhe në tajjiba. Thot atërë mërë një të e mumi, prej dhevit, i cili dhe thot ashtë i pastër. Po me konë se njerë ju, dhe thot uj ka, uj në ka gjithë, po ashtë i smut, edhe tutët me përdor ujnë, se nëse e përdor ujnë, ju shtohet smuja ma shumë, apo smuhet ma shumë. Atërë të shka? Atërë dhe thot ka me përdor të e mumi. Dhe thot me konë se ka ujnë, edhe mundet me gjithë ujnë, po me përdorimin e ujnë, qka? Smuhet ma shumë, atërë dhe thot e përdor të e mumi. Kjo punë qka ashtë? Kjo punë dhe thot ashtë rohësa. Rohësa dhe me thonë lehtësim. Për ka? Për që ta qka është dhe thot ismut. Prej qka i të mirët kjo? Kjo mirët për një haditit të cilën e ban një rivajet Ibn Abbas radiallahu anhu, se një njëri ashtë plagos në kohën e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Ashtë plagosën. Edhe kura plagos ki njëri, që ashtu i plagos ko ka bon për uj, pas ka bon një ondër, ko ka bon i papastë. Edhe thot, qka bo atë halë jem, jam bo i papastër, edhe disa, japin fetva, thujnë, masi e bon gjënub, ndush mëla, se gjënub si të bon hësh, na shka ta, dërse dhe kalu, du të mëla. E atër e ki lahët, e uj i hinë të plaka, që e bon sepër, për me vdekje. E i vjen lajmë i pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Kër i vjen lajmë i pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, nervozohet pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, dhe thot, kateluhu, katelehumullah. Thot e pas një mit njerin, Allahi ju mit. Thot e pas një mit njerin, Allahi ju mit juve. Elem jekun, shefa el alije e sual. Thot, a nuk mujtë të thot me vetë për këtë punë. E mi ju kalëzu dhe me këtë që për me morën të emu me jo, me ula e me mit njerin. Ose, dhe thot njeri ju, i cili ka mundësi me përdor ujin, dhe thot ashtë uj i prezent, po ashtë i paralizu, nuk mundë të marë të erë të uj, ose ashtë në krevet, i palëveshëm, uj i pirredha ti, vakti erë dhe namazit, nuk ka kush me ardhë me dhonë abdes, qka ban? Atër dhe thot falet me te mund, falet me te mund. Ashtu që dhe thot, tere tashtë na falem, që te mund mi po përdor ka kur, për s'ka uj, ama pas ka dëraste kur uj ka, po ashtë i smut, edhe pse ka uj, e përdor të e mumi. Uj ka, po ashtë i palëvizshëm. Edhe pse ka uj, e përdor të e mumi. Banë rivajet Buhariu, ku thot, kale Hasan fil meridi, indehul ba, wala jegjit men jena wilhu jetë jemem. Thot, ka së thonë Hasani, për të smutin. Thot, ka uj, po nuk ka kush me angat ujin, merë të e mumi. Edhe falet, thot, me të e mumi. Po ashtu ashtë një meselë tjetër e cila shpesh herë i ndodhë dhe trive ton thot vële u khafel gjunum thot me konë se gjunubi shka po për uj in i gëtesele en jektele hu bërduhu thot nëse lahët e mytë ftofti se ftoft ashtë e u jemrët apo smuhët jetë jemëm bis sa'idin kharij beledihi bil izma thot mërtët të emum. Edhe kjo meselë është me i gjma. I gjma, që ka të më thonë? Thamë,
kur ket ulemoja bin vendim. Çka do të thonë kjo? Je nis me shku për shemb thënë në Turki. Edhe udhës zuni gjumi. Kur zuni gjumi e pove një ondër. Ku ki më la? Ha? S'ki ku më la, këtë. Ki ku më la, uj, ka, në benzis ka pun, pas e da një kun, për shemë këtë nalish, ama ashtu i ftoft. Me bo më la, ti në ftoft edhe ma, së në shnoshës, ose së muhësh. Atërë që ka ban? Në thot, merë, te e mu. Kur, në thot, kur je, jashtë qytetit, je në thim, me i gjmo. A pa i gjmo, në thot, mendimi disa djetarëve që ka ashtë, thot me konë se je edhe në qytetin ta. Ha? Edhe nuk i mundësi dhe thot me ula. Uj ka për uj i ftoft. Edhe mërdhinhësh, atër dhe thot merte e mund. Su kur shka shpesh her, më parashtërën pyte dhe thot no hoqë keshu në mësafir. Edhe kur shkova mësafir, ku me gjithë uj, ku bona për uj, shka me bo. Në kësi rase dhe thot kur njeri dhe thot ashtë mësafir, edhe uj ka për nuk mundët me artër të uj i nëzet, merte e mund. Tek të erti sa më zverët e ujë i nxehtë. E kur zverët e ujë i nxehtë, atër më të emumi i prishit, ju obligohet e lamja. A e kemi qartë të thëtë këtë si mesele. Po ashtu, ashtë një mesele, e lidhë me qëtë mesele në shka e na të folë na, shka e njejta ka ndodhë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtë një një për sahabeve, i cili përveç që akon sahabe, akon sukur, delegati ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për me thirr njerëzit në islam. Edhe masenin ma vonë dhe thot akon edhe vali i Egjiptit, Codit, komplet. E ka pasë emrin Amr ibn As. E ki Amr ibn As radiallahu anhu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pas ka qenë në një prej luftave e cila ka pasë dhatus selasil. E kur ka qenë dhe thot këtë luft pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë Amr ibn Asin ki gjunohi natën e pas ka pa një andër, edhe kër e shef atë andërën bëhat për uj. Edhe kër bëhat për uj, qohët në sabat, për me falë sabahin, me ula me uj, e vëton ftoft, ato që mësë po mërdhinjët, apo mësë po ftoftët, shka ba? Merë të e mum, edhe me të e mum, i falë gjëmatin. Ka i falë, ki sahabi vetë, edhe i falë shokët e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Edhe, qka, ki lajmë, shkon të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e kemi qatë. Dhe me kjo pejgamberi Allahit, apë këton, teve në qove në luft, teve me Amr ibn Asin, a e rifi i kishpa një dit një andër, kur u qua, apë këton, u i kishte po utut më spuftofët, edhe mur të e mum, me të e mum në ka falë. E a i komandant, mi thonë, oti dost, a e të përma se s'ki abdes edhe i e gjënëp, zgudzum na, me bënzon, a këton, a i në falë. Edhe thot pejgamberi, shkon i thirë nga një Amrin. Edhe thiri Amrin, erë ki qëtaj Amr ibn Asi për para pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe i thot, o Amr, a ti po i falë njerëzit gjënuba? Ha? Thot, ki qëtaj para pejgamberit? Thot, po vada. Thot, po pse i falë gjënuba? Qa tha? Thot, o pejgamberi Allahit, kur u qovan sabah, isha bon për uj. Uj kishte poftofti madhë shumë. E u tuta, mos pesmuj vetë vetin. Ndërsa Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, shka ka thonë, kjere qëfar fikhi, qëfar kuptimi të fejes, ka pos ki sahabi i madhë, i pejgamberit, sallallahu aleyhi ve sellem. Thët, ndërsa Allahu Dhul Gjelal në Kur'anin, shka ta ka zbrit tije, a nuk ka thonë, wala tektulu enfusekum, inna Allahe kane bikum rahima, mos i mitni vetë vetat e juj, se Allahu Dhul Gjelal ashtë shumë i më shirëshëm. Ha? Dhe thot, ki sahabia, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta përja kalzon udhërin. A nuk ka thonë Allahu në Kur'an, wala tektulu enfusekum, mos i mit një shpirtat e juj, se Allahu Dhul Gjelal mbi juve ashtë i më shirëshëm. Edhe mas i ngoj këtë punë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja nisi me kesh. Ha? Ja nisi me kesh, me ka? Me Amrin. Edhe nuk i tha kur gjon. Çka do të thonë kjo e keshmi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Edhe çka do të thonë kjo çka e ka marr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Amrin në pyetje? Nuk e ka marr për me çortu. A kemi çort? Por e ka marrën për me bë muhabetin pak më xhon, për me marr vesh edhe çir, a buzqeshja e tina, e keshmi e tina, do të thonë ikrar. E boni ikrar pejgamberit
sallallahu alaihi wasallam punën e tina. Ju begenis do të thotë kjo si zgjedhje, të cilën do thotë e ka bën ki sahabi i madh. Ashtu që do thotë pi kësajna, të cilën ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ulemaja masën e nxjerrin do thotë hukme që nëse është koftë i madh, ki drejt do thotë me përdorte e mumin që për mos më smue vetveten e mos më ndodh sikur ai përpara shkë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pas limit njerin Allah i umit i umit juve. Po ashtu te mumi si te mum o vlezën a shumë i lehtë. A kemi çon. Tham gusli i kishte tre sene. Me shpërla gojën, hunën edhe këtë trupin. Abdesti, katër sene. Pakmaran. Sa, ftyrën, krahët, mes edhe kongë. Ndërsa te mumi, hala ma i letë. Sa është ma i letë, veç dy sene të thotë duhet me i fërkue durët edhe ftyrën. Dhe thotë dy sene, dhe thotë dy farëzët dhe të mi majtë menë. Këto dy farëzë, pishkajt janë morë, janë morën dhe thotë prej shumë haditheve të cilat janë transmitue për shumët për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thotë jo njëherë, po disa herë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam e kanë pa pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam të morë të emum, edhe atë mënyrë të emumit ne i kanë përcjellën të erit e na. Një prej atyre në haditheve të cilat për e banë rivajet imam Buhariu në librin e tina, i cili libër dhe thot ashtë ma i sakti mas Kur'anit, thot kale Ebu Gjehim ibn Harith ibn Samma el Ensari akbel e nëbi sallallahu aleyhi ve sellem min nahri bi'r gjemel, thot për amiri sallallahu aleyhi ve sellem erpi një venit i cili e kojim një bi'r gjemel, fa lëkijahu rajulun fa sallama aleyhi, edhe njoni e zateti pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam edhe i dha selam pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. A kemi qa? Dhe thot njoni e zateti pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam edhe i dha selam. E kur tjep dikush selam, qka dush me thonë ti? Nëse dikush të dha selamu aleykum, ti qka dush me thonë? Aleykum selam. Ama ki që dahi këtu përna ka dhën njëse. Thot felem jerud alejhi nëbi sallallahu aleyhi wasallam. Ki njeri i dha selam, a pejgamberi nuk pja këthen selamin. A kemi qarë. Nuk pja këthen selamin. Teri kur hatta akbala ala gjidran. Thot teri sa pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam nuk u këthi për rreth një murit. Fe mesaha bi vejhihi wa jedej thumma redda selam. Qa dhe me thonë kjo? Dhe thotë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem por i dha selam që ki njeri, pejgamberi nuk ja kthej selamin, po qka boni? E gjeti një mur, edhe kër e gjeti atë murin, qka boni? E preki atë murin, e boni ftyrën e vetë qështu, e preki apet për zditit, edhe krave ju dha. Dhe thotë mest, e u bon qka i pasë. Edhe i tha, aleikum selam. Prej kësaj na, i pët njësel me kuptu. Nëse e kujtojtë kur pa të folëna për abdesin, tham një apë kësudeteve të abdesin që kanështë, me ne gjithmonë me abdesin. Ama kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka mujtë me nejtë me abdesin, nuk ka gjetën ujë, qka ka bon? Ka bor të emu, edhe ka pas qef që selamin me akdi që dina sahabijës, i pasta. A për të djo, i pa pasta. A e kipi qarë. Dhe thot për atë arsuje, dhe thot e vënoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam selamin deri sa nuk mur të emum që mi thonë këtina wa aleikum selam. Po ashtu dhe thot bëhet rivajet prej e bëgjehimit pitnjejt sahabi ha? Thot kal akbele rasullu sallallahu aleyhi wasallam min bir il gjemel ima min el gajt au min el bëhu. Thot kër u këthi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i qëtina venit, thot unë nuk e dija që shka ka bon. A e ka kry nevojen e madhe apo e ka kry nevojen e vogën? Veç dhe thot pejgamberi pas ka shku për me kry nevojen. E kur e kry njeri nevojen, shka bot? Ju prishit abdesti. E kemi qarë. E kur ju prishit abdesti, do të me mor abdest. E pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam kur i dha ki selam, abdest nuk ishte për mësmi akti selamin
Dhe thot pa abdes, qka? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam murë të emum edhe a kthej selamin që tina njeriut. Edhe po kalzon se qysh ka morën të emum pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po thot, fe darabe haitan, i mshoj thot murit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bjedej me tudi dur të veta, darbeten, fe mesaha bihi vejhehu, thot i mshoj murit me tudi dur të veta edhe i dha mes ftyrës. Thumë darabe ukhra, pas taj përsëri i mshoj atina murit, fe mesaha dhiraihi ila lmirfeqin, edhe i dha mes durve të këtërti të vryla, tëri mirfeqin. A fiton, një, dy. Edhe i tha, wa alaikum salam. A kemi qartë të këtë hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qëtë rivajet, dytin, të parin tham e bandë rivajet Buharia, ndërsa këtë dytin, darë këtë një. Dhe thot njani prej muhadisinëve të fort, i cili dhe thot edhe ki ka libër të haditheve të përmledhra prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, bëhet rivajet prej Nafi, an Ibn Omer, prej Nafijës, që këti në qoles Ibn Omerit, ennehu kane e kul, i cili dhe të ka thonë, e të jemë mund darban, të mumi i ka dytë mshume, darbetu lil vejhi, wa darbetu lil kefejni ila lmirfeqej, thot e para mshume ashtë për ftyrën, e dyta mshume në tokë, dhe thot për çka? Për dur të këtërti të bryllat. Wasu ila Malik, e kanë vetën Malikin, radiallahu anhu, kejfe të jemmum, wa ejne jeblu u bihi, qysh ashtë puna e të mumit, edhe qysh arrihet aj, fe kalë, jedribu darbete lil vajhi, wa darbete lil jedejdi, wa jemsehuma ila lmirfeqejn, thot, imshot tokës njëherë, për ftyrën, imshot tokës njëherë, për dur të këtërti të krahë. Thot, të mumi, po e zavendësoj ka të thot, abdestin, për abdesti, sa shorte i ka, i pas ka 4 shorte. Ama pjatim dhe 4 shorteve, 2 janë mula, a 2 janë mjodhon mest. Ka e lojna ftyrën, edhe të mumi, e bojna ftyrën mest. Ka i lojna të abdesti, i lojna krah, tëri ku, tëri të bryllat, edhe të mumi, dhe thot krahve. Ndërsa besti si mest, që ka mjodhon mest kokës, edhe mi lo kont, ka dhe njëherë, i lojna kom, a në jetë e kuranore, edhe në hadithet për Amiri sallallahu aleyhi vësillem, kom të ka dhe njëherë, jopë në mest. Ha? A kemi drejtë dhe thotë me mjëdhon komve mest, kena me foli, inshallah, henes, dhe thotë për mestit. Ashtu që të dy farzët të abdestit, kanë metën të emumi. Ndërsa të dy farzët tjera të cilat janë mestit, dhe thotë atë janë anullu, pse, se puna e mestit, ashtë rukhsa, ashtë lehtësim, dhe thotë për muslimonit. Për atë arsye, Allahu Dhul Gjelal në Kur'an që ka përna mëson? Thot, fete jem me Musa iden të jibe, thot, bërni të mum pitokës e cila e paqët. Qka me bo? Femsehu, bi vujuhikum wa ejdikum, jebni, dhe thot, mes ftyrave të juja edhe durve të juaja. Ajetja, dhe thot, në surën Nisa, ajetin nëmër 43. Pra të sujë pra, prej këti ajeti, edhe prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po e shohmi do thotë se temumi si temum i paska do thotë dytë mshume për tokë, një ona do thotë koka për ftyrën, tjetra koka për krah tek tepët të bryllat. Po çish i po temumi do thotë e pa po ti haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çi temumi do thotë mas parë herë, po dash kan tokë dur mu përpjek me dheu apo që ajo që ka pi dheu dhe thot që ka është e pasht, edhe masi ti bojna dur i fshina shuplakat edhe këto përmi, dhe thot i bojna dur i fshina edhe pi përmi edhe pi nërfumni. Masa njena që ka bojna pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas tradit dhe thot masi ka mokshtu i ka fry, e kemi qatë, i ka fry edhe e ka bojnë ftyrën mas për herë. Masani apet për dyti, i ka fry, edhe e ka po krahin e gjatë, edhe krahin e shmajt. Edhe që ka është do të u bitis të emumi.
Pra ta syrë pros, te bumi si te bumi, në vete i ka dhe do sunete, se këto janë dy farze. Dhe thot, ama në vete dhe thot ka disa sunete. Cilat janë sunetet e te bumit? Dhe thot, kore nisë në te bumit, abdestit me shka e nishme? Me bismillah, bismillah rrahman rrahim. Edhe te bumit, dhe të me nisë me bismillah, se dhe kjo është pastrim, është një badet. Qetra qka është? Qetra antertibi. Se Allahu Dhul Gjelal për përmen mas për njëherë ftyrën, mas e ne krah. Edhe të thot suneta është kur mormi të emum, mas për njëherë ftyrën, me i dhonë mes, po mas e ne të thot me i dhonë krahme. Mas e ne qka? El muwala. Dhe thot me i bon njana mas tjetërën. Jo njëherë ftyrën, po mas e ne hajtë, bane një kruk, po mas e ne hajtë, edhe durë t'i banë qëta. Po jo, kur ta njësh, me quë të këtjetë në fund. Pasaj qka është? Dur dhe thot me mujtë mishtije në dhe, edhe për para, edhe për mas. Dhe thot me i prejnë, dhe thot me dheve, ashtë pisonetit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtë dhe thot pisonetit koka, që kur të morda të emum, su kur gishtat që ka i lojnë, a i fërkojnë a mes gishtave, edhe të te emumi me mujtën, dhe thot me i fërkujt, dhe thot mesin e gishtave. Edhe pse janë, dhe thot, durt me dhe, apë të nuk janë me ujtë. Sukur do të thotë çka e përdorshmi do të thotë te puna e abdest. Po ashtu do të thotë pi çkahit do të thotë bëhemi na pas me temo, temu mi për çka përdorat, do të thotë temu mi mas për po përdorka kur të bëhemi pa pasta. Deshke ajo prej nevojës vogël apo nevojës madhe. A tham do thot se ki sahabia ka po pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke u kthipi nevojës. Ja e vogël ja e madhe. Masnai sahabia tjetër na ka thënë do thot se e ka përdorur te mumin për çka? Apo xhunub. Do thot te mumi po përdor ka për mu bë pas drejt xhunub llokit. E njëjta do thot te mumi përdoret për mu bë pas te grat kur ti ka përcen do thot menstruacioni apo i ka përcen do thot lehonia. Apo me fjalë tjera çdo gjohë qka e banë pas abdesti edhe gusli e banë pas muslimonin edhe te emumi. E kemi qanë. Dhe thot e njëta qka të banë pas abdesti edhe gusli të banë pas edhe te emumi. Se te emumi i zavendëson dhe thot këto të dija. Pra ta sfije pra transmitohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë njënit ja fulan, uoti filan. Ma ma'naka an tusalli fi qawm? Pse ti nuk u fale me njëve? Do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam afala banjoni nuk aq fal me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e i ka thon pejgamberi ti filan pse ti nuk u fale me njëve? Fa qala ya rasulullah asabatni aljanaba wala ma thot u bona junub e thot uj nuk ka. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka i thot alejke bis sa'idin thot merte mum fe innehu jekfik se ty dhe thot mjafton të emumi dhe thot kur nuk ka uj merë të emum. Kja është hadithi për Amiri sallallahu alaihi wasallam. I njëti hadith dhe thot gjindet në përmledin e haditheve të imam Buhari. Po ashtu dhe thot bon rivajet prej Ebu Musa prej Ammarit kalli Ammar ba'thën i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi haqetin fe e gjneptu fe lem e gjit ma'e. Thot për Amir sallallahu alaihi wasallam pa quf mu me një mision edhe thot kërëm qojnë atë misionin u pa ta bon dhe thot i pa pastër gjunum edhe thot nuk mujta me gjetën uj për mu boj pastë me ula edhe shka ka bon ki me atë istihatin e vetë me menin e vete ha ka thonën abdest me mor qka ban e lanë ftyrën edhe krah edhe mes konve edhe kon po gjunum me u bon do të mula këtë trupin e mas i përdeshka këtë trupin me ula atëre këtë trupin të abaj me plohon edhe ashkaravit në përshkretin komplet në kisa abija e mërvesht rëgërëgërë ashkaravit ashkaravit edhe i ka ardhë këtë lahim për nga meri sallallahu aleyhi vësallem e kër i ka ardhën për nga meri sallallahu aleyhi vësallem a kesh me ta e i ka thonën inë ma kane i këfike në tesna ha këdha thot oti filan, oti amër kam jaftu ti ja pëtën mu bon pas dhe thot për guslit veç qysh ftyrën edhe krahë.
A kemi qa, mos kujtohet dikush që te mumi përgjunu blokin, sukur kisa habija, që duhet këtë trupin me shti na për dhaj, na për zahë, qisha ban ki gjunoj, me atë menën e vete, me ishtihatin e vetë. Se në dosene nuk ka ishtihat, po dosene janë që që ka përmen për nga mele sallallahu aleyhi vësallem. E i ka thonë këtina qka? Ka thonë ani, kësi hovna s'ka ka përci qështu, ama qera herë, me konë që të bankë puna vëki, nuk ki devoj, sukur... Po më usilë dhe thotë nga përdhej, po veç mi aftonë këtyra edhe krahë. O vlezër, po i shpjegoj këto hadithet për nga mele sallallahu aleyhi vesellem, për një qëllim. Spedia po mujni me kuptu një sen, njëtat probleme që ka na i kemi sot, i kanë pasë shokët e për nga mele të njështëta. A i kemi qarë, ato janë konë njerëz edhe na i mi njerëz. Nevojat, biologjike, që kanë pasë, ato i kemi edhe na. Ani pse ka përci 1400 sa vite. Për ata syje dhe thot, djetarët e hadithit i kanë regjistru këto me precizitet fort. Me precizitet për shka, që qatë të gjona, shka i ka ndodhë, shumë e pyramirit, mujnë me në ndodhë dhe neve, kur në ndodhën, dhe thot, fetfaj në kemi hazër. Nuk ka nevoj na me i lodhë mentë të tona shumë, pse se, që qërë Allah që ka në kalon që tam, e na i kalon pyramirit, sallallahu alaihi wasallam, e na i kalon sahabet, që ka këto probleme, i kanë pasë për paraneve dhe na, dhe thot, më veç i kemi të gazur. Po ashtu dhe thot, Thot, je gjuzë të emum inde Ebi Hanife vë Muhammed, rahimahumullahu ta'ala, bi kulli ma kjane min gjinsil ard. Thot, te Ebu Hanifja, edhe te Muhammedi, dhe thot, te Ebu mi, mirët për gjdo gjojë që ka është pitokës. Dhe thot, gjdo gjojë që ka është pitokës, dhe thot, te Ebu mi mirët. Ndërsa, Shafija, edhe disa djetarë tjerë, këtë mesele pak e hollohen, pak e qesin pak ma mangosht. Qysht, dhe djatë e mumi, dhe mund të më mërë të dhesh për plonit. Dhe të si mësë këtë plonit, e mumi nuk ka. Me mesepin Hanefi që daj përshimu dhjetë në spital. Në spital, ku me gjithë ti plohën ati? A më një banë? A ma zita ka në spital? Po ka në zita, për një edhe të kreveti zitë janë nga te. E frejë, zitit edhe këta. A ka plohën këto? Apo shifni, ama me mëzhebin Hanefi dhe thëtë me prejtë këtë murin këto, edhe mi bon dur qështu, edhe apet me prejtë për zdyti, mi bon krahit, te e mumin e kita ma. A te mëzhebi, Ebu Jusufit, edhe te Shafit, a të thëtë njëja. Thëtë këtina të smutit, shkoni mërë një dovej, pin bache, vëdo një një mini sahan, një atë nga të kur do me morë te e mumin e ka dhevin, dhevin thëtë leta prejtë. Ama te Ebu Hanifja, thot kjo për shkajta, për dhevet është. Kjo akon dhe thot zonë, e e kanë në gjithë këtu. Për shka? Këthejemi të masë. A thama i sahabije, pas ka po pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, filoni, ka thonë, selamu aleykum, ka thonë prit pak. E pejgamberi ku murë mest? A murë në tokë, a murë për muri? A për ju kujtot hadithja, e përmena pak për para. Tha, ka murë mest për muri. E a i muri në kone pejgamberi sallallahu aleyhi A ka pos pluhën ati, a s'ka pos? Dhe thot, a e preki murin, a ka pos, ka pos e qëtër mesele. Shqoni dhe thot, djetarët, shumë hod i tjerën këto gjona, përshka për me lajlojtu e neve, dhe thot, këto problemet të sile dhe thot, në ndodhën. Po ashtu dhe thot, Allahu Dhul Gjelal, shka thot, femse, unë bi vujuhikum, vë ejdikum, minë, thot, fërkoni ftyrat edhe durët e juaja, i kujna, prej, Tokës, a pëtën, e cila tokë dhe thot është e pasë. Tjetra që ka do të me ditë dhe thot për të e mumi, që ka është, është dhe thot se një jeti për me morë të e mumë, është farsë. Dhe do është dushme bo një jetë për të e mumë, që për më të logaritë dhe thot një jeti të banë. Një jeti me që ka është, një jeti është dhe thot me zemër. E kemi qarë dhe thot me zemër e banë jetë, a pëtën që qëtë vepër dhe thot me bo qka për me bo pasë. Edhe qajtë dhe thotë që ka bohën pas, isha Allah, Allahu Dhul Gjelal, e prana. Ka dhe një dy meselet vogla, isha Allah nuk kini mërzitën. Apo, si do një ilojnë, se nuk ko kam dy, po ko kam pak pangat. Ilojnë atërë pra për desre, isha Allah, benillah, edhe i përsërit në edhe disa gjonë atjera. Atërë pra, e kulu kauli hadha, vë stakurullahi li velekum, vë akhirë davana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin.